Miqtë e mi përshëndetjen, takojmë si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë, kontinentin evropian sipas Metoal. Edhe në ditën e sotme do të mbetemi në ndikimin e vlerave të larta barikën, duke diktuar orët e parë të ditës me kthjellime. Ndërsa mesdita do të sjellë edhe shfaqje të vrenësirëve kryesisht në zonat malore dhe në skaj inferior të vendit. Edhe pasdita do të vijojë me kthjellime në ulëtësirën perëndimore, ndërsa do të mbeten më të dukshme vrenësirat në zonat malore. Temperaturat e ajrit do të ulen lehtë në mëngjes, por mesdita do të ruaj vlera konstante, duke u luhatur nga 6 në 29 gradë Celsius. Era do të furojë lehtë me shpejtësi prej 25 km/h nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim të ulët. Po cilat do të janë kushtet e motit për ditën e nesërme? Zhvillimi i një qendër me presion të lartë atmosferik mbi brigjet e Ballkanit perëndimor do të kushtëzojë në territorin shqiptar mot të kthjellët gjatë orëve të para të ditës, ndërsa mesdita do të sjellë kalim të vrenësirave kryesisht në zonat veriore dhe në pjesën lindore. Ndërsa nata do të largojë vrenësira duke bërë kështu që kthjellimet të jenë dominante në të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në mëngjes, por një rënje do të sjellin orët e mesditës, duke luajtur vlerat nga 7 në 28 gradë Celsius. Era do të fryhë lehtë në tokë dhe mesatare në det, me shpejtësi prej 40 km/h nga drejtimi jugor dhe jug perëndimor. Dhe përpasoj, në brigjet Adriatiku dhe Jonit do të gjenerojë dallgëzim 3 deri në 4 ball. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të vijojnë në ndikimin e motit të kthjellët dhe vrenësirave të lehta. Por gjithashtu, moti i kthjellët do të mbizotërojë për pjesën e Europës qendrore dhe atë jugore. Ndërsa vendet nordike dhe ishujt britanik do të dominohen nga vrenësira dhe rreshje shiu si pasojë e zhvillimit të një qendre ciklonare në veri të kontinentit. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë takohemi nesër.